Të nderuar shikues të Radio Televizionit Iliria, u takuam sërish në një emision të ri me një temë të re, me një musafer që edhe në moshë është i ri, e ai quhet Edon Gola, specializant në përfundim të specializimit në endokrinologji. Mirë se vjen doktor Edon. Përshëndetje pajtim, faleminderit për ftesën. Kënaqësia është jona. Doktor Edon, me qenë se jeni në përfundim të specializimit dhe ajo pasurimi ose me thonë ajo dituria që ju merrni tani është hale tu u kompletue në aspektin e të nxonit të dijes, në aspektin profesional. Na i për sot kemi zgjedh me diskutu pak a shumë për obezitetin e besoj që është një domen me cilin edhe jo keni për çka me fol shumë. Patjetër. A mund të na thoni ma konkretisht se çka është obeziteti për shikuesit tanë? Atëherë, unë po filloj kështu shkurtimisht me një hyrje shumë pak më të thjeshtë që me pas mundësinë që secili prej nesh me kuptu edhe qartë ato mesazhet që kemi dhënë këtu në studio. Për bazë ne zakonisht e marrim formulën e body mass indexit. Aty nëse momentin kur pjestohet ajo formulë jem mbi 25, veç llogaritjes që jesi mbi pesh. Në momentin kur kalohet numri 30, veç futesh në atë obeziteti, po fillimisht nga 30 deri në 35 është obeziteti gradës parë. Pastaj 35 deri në 40 është grada e dytë dhe mbi 40 ne e quajmë atë obezitetin morbid, që është si njëri prej obeziteteve më të rrezikshëm që mundet me prek edhe shumë smundje tjera, si metabolike, kardiovaskulare e tjera me radhë. Kur po flasmi tek obeziteti, me domos na shkon mendja edhe tek statistikat që shpesh herë ose krahasuar me vitet e tjera ose krahasuar me të parët tonë dallon në aspektin e asaj se sa jemi ne të kujdesshëm në të ushqyer në këtë rast, e që kjo e prish tani edhe atë balans që na po flasmi. Pikërisht, në bazë të statistikave të fundit që janë në Bashkimin Evropian edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diku rreth nga mosha 20 deri në moshën 79 vjet, te meshkujt 18% e njerëzve të këtyre moshave janë mbi peshë dhe obez. Kurse tek femrat, përqindja është nga mosha 20 deri në 79, 21%. Domethënë dominon gjinia femërore. Po këto janë dhëna që flasin jo vetëm për obezitet, po që nga mbi pesha dhe deri te obeziteti. Nisur nga dhënat për shembull që kanë qenë në vitin 89 në vendin ton, ka qenë diku rreth 48.000 nataliteti në një vit. Domthonë kemi pas lindje diku rreth 48.000 gjatë një viti. Në këto regjistrimin e fundit që e patëm tash vitin e kaluar, ka dalë që kemi natalitet diku te 23.000 në vit, lindje të reja. Do thot më pak se sa, mos më thon përgjithësisht. Fatkeqësisht. Tash kjo, nëse e shef, më nuk kemi atë përqindjen dominuese të gjeneratës të re. Diku më parë kemi pas diku rreth 65% e njerëzve kanë qenë mosha kryesisht të reja. Tash jemi diku dominojnë moshat më të vjetra, jemi diku midis moshës 45 deri në moshën 70. Dhe faktikisht duke filluar nga mosha mbi 50 vjeçare, me gjitha matit, me gjitha studimet e fundit, njeriu edhe nëse i ndërmet gjitha masat, diku mund të shtoj gjys kilogrami në vit. Dhe pse ndodh kjo? Mosha, metabolizmi ngadalësohet, aktiviteti fizik për shkak obligimeve ndryshme është më i vogël, streset, stili jetesë e tjera, dhe këto domethënë janë disa ato nga tregues që si ka qenë dhe si jemi tani në këto momente. Kush mendoni se shkaktarët me të cilët po vinë, apo është edhe kjo, nëse mundet më quhet planifikimi familjar tek shtimi i numrit të lindjeve ose rënia tash në këtë rast për dallim prej vitit në 89 që përmendet, edhe jo? Po besoj që po, edhe tash shumica njerëzve emancipimi, edukimi kanë filluar domethënë pak punësimet e ndryshme që ndodhin edhe secili prej njerëzve shef më shumë për me pas një tarm sa më të mirë, sa më të sigurt për familjen dhe pa pas një stabilitet edhe ekonomik edhe financiar nuk vendos me kriju familje. Tek vendin tonë kisha me thonë për si pjesë preventive ose për si pjesë edukative, është diku nëse s'gaboj në vitin 2000 ose në 2001 një rregullor në Ministrinë e Arsimit, që ka qenë duket për herë të parë si ligj i parë që është miratu, që shumica e kantinave që hapen nëpër shkollat fillore, atje nuk guxojmë me pas ushqime të rafinuara ose karbohidrate
ose sheqerna të ndryshëm, sepse ato ndikojnë në mbipeshjen e fëmijëve. Gjithmonë preferohet që me pas sa më shumë proteina dhe jo ushqime domethënë sheqera të rafinuara. Si mas domethënë preventime është fillojnë atëherë, domethënë duke filluar nga fëmijët tanë që të kenë një edukim domethënë minimal të paktën se çfarë duhet të hanë ose çfarë duhet mos të hanë. Sepse është shumë e thjeshtë për shembull nëse që në fëmijë ti e edukon i tregon se kush ushqim mund i bëj problem të ardhmen dhe kush jo. Sepse nëse është një pacient në moshën 40-45 vjeç obezitet, atëherë është shumë e vështirë me ardhur deri te zgjidhja, sepse zakonisht çdo pacient që domethënë ka vite që është me mbipeshë, atëherë si metodë të parë për ta rregullu punën me obezitetin e zgjedh kirurgjinë bariatrike. Dhe atëherë ne nuk është që nuk pajtohemi sepse ajo veç është, domethënë lejohet, po ne mundohemi njëherë që me pas metoda tjera, me qenë edukative. Kështu që besoj që përgjegjësia kryesore është e Ministria e Arsimit dhe të shkollat tona, sepse përderisa fëmia është aty nga mëngjesi deri në drekë, atëherë ata duhet me pas një përgjegjësi që me ditë që se si ushqejnë fëmijët tanë. Simas rregullave ose simas mënyrës së të ushqyerit të drejtë, cila kishte qenë mënyra më e mirë që një fëmijë të ushqehet në periudhën derisa është në shkollë? Duhet pa parasysh që e përmendet edhe jo rreth e përqark shkollave tona gjenden sot kantinat, cilat ofrojnë ushqim nashta jo dhe cilësor. Shumë e vërtet, unë kisha preferuar që gjitha ato kantina që veç e kanë marrë leje nga ministria, i kanë kalu gjitha ato inspektoriate që janë lejet, me pas paktën ushqime me sa më shumë proteina, mos me pas sheqerna të rafinuar, mos me pas karbohidrate, mos me pas yndyrna të tepërta, po që fëmijët tanë domethënë sot në shumicën e tyre nëse shkojnë me pas një hamburger ose një ushqim fast food shpejt e gjen pa problem, ose një Coca-Cola, po nëse e kërkon një gotë qumësht, atëherë është shumë më vështirë. Dhe fatkeqësisht besoj që në atë drejtim duhet më pojnu. Unë i kuptoj edhe ato shumica njerëzve që punojnë rreth shkollave, ato kanë punë, po të paktën me qenë një edukim tërkolektiv, që mos me pas në këto problemet me obezitetin që i kemi në këto shifra deri tash. Është shqetësuese rritja e numrit të personave obez? Është shumë shqetësuese, më lejo me përmend vetë një statistikë interesant, ka qenë diku në vitin 2011, para 14 vitesh, në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, është mbajt një takim dhe janë marrë vesh gjithë 200 shtete që janë anëtare, që për 14 vite të ardhshme, deri në vitin 2025 ku jemi tani, bëjmë diçka që ta parandalojmë numrin e rritjes së personave obez. Deri tani, në bazë statistikave që i kemi, vetëm 10 shtete kanë arrit mi parandalu. 190 shtete tjera kanë dështu. Dikush ku një nga shtetet që pretendohet ose që duket që ka pas rezultate më të këqija është Meksika, vinë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është Britania, ka në Bashkimin Evropian shumë shtete, po që nuk kanë arrit për shkak të shumë gjërave që as nuk ka pas edukim, pacientët s'kanë qenë disa disiplinuar, e tjerë më radhë. Janë shumë gjëra që kanë ndikuar. Shpesh është dëgjuar në popull, ose dëgjohet shpesh duke thonë se unë e kam nga stresi që po shtoj pesh. So qëndron kjo? Është shumë interesant se për shembull gjithmonë me patë moshat e reja, të këta që janë persona që në shkollë fillore, që janë me mbipeshë dhe me obezitet, ku i pyet nëse ka diçka që të shqetëson ose mos është një problem, gjithmonë përgjigjja më njerëzime është jo. Në fakt aty edhe në bazë çdo statistike të fundit, gjithë personat me mbipeshë dhe me obezitet janë më të stigmatizuar dhe ndjejnë veten më të diskriminuar në rrethin ku e zhvillojnë aktivitetin e tyre të përditshëm. Tash është interesant se ato masat që janë marrë, siç e thash, edhe te Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, te 190 shtete nuk kanë qenë të sakta, dhe prandaj sot i kemi këto shifra që është rrit numri aq shumë. Kur po flasmi për vende të tjera dhe Kosovën, ose Kosova dhe BE-ja, SHBA-ja dhe BE-ja, si qëndrojnë me statistika? Po tashti apo ju kemi afru edhe na? Po faktikisht me këto tërdhanat e fundit, duke pa këtë numër se si janë rrit viteve të fundit shumë shpejt, atëherë nuk është se jemi edhe shumë larg.
Arsyeja për shembull që më ka bërë shumë përshtypje në Bashkimin Evropian, siç është shteti Danimarkës, ka pas një strategji shumë interesante, sepse gjitha ato kantinat që bisedova më herët si që janë vendin tonë, ata nuk i lejojnë më hap me ato ushqime, me sheqerna, me yndyrna, me karbohidrate tjera që ndikojnë në fëmijë. Tek për shembull është diçka shumë interesant në shkollat tona, kur e mbaj mend edukata fizike, ora i kemi dikur nëse s'gaboj 2 orë në javë. Kështu ka qenë. Në Danimark ka edukatë fizike çdo ditë. Paktën 45 minuta, siç është orët mësimore. Dhe më thonë, kjo është pak interesant se nëse arrim këto të kemi të paktën një edukim të tillë me disa vendeve të Bashkimit Evropian, po besoj se me një reformë shumë të thjeshtë, atëherë numri kishin më i vogël. Edhe duhet jetë më i vogël sepse padyshim që një person që është me obezitet me vite, atëherë është e pamundshme që me pasë një sëmundje tjetër shoqërose. Mbase për momentin jo, po Kosova si shtet? Kosova si shtet me statistikat sigurta të pacientëve me obezitet nuk e besoj që ka. Po, domethënë kemi diku rreth, nëse s'gaboj, 15.000 pacientë që janë me diabet dhe me insulinoterapi. Pastaj janë diku rreth 35.000 deri në 40.000 pacientë tjerë që janë me diabet dhe mjekuar me tableta. Arsyeja pse e përmenda këto është që në çdo statistik, një pacient që është me obezitet ka diku rreth 7 fish më shumë gjasa që diagnostikohet me diabet se sa një pacient që është me peshë normale. Dhe prandaj duke i pas të dhënat shumë të sakta të diabetit, automatikisht do shohim që edhe me obezitetin nuk jemi as pak mirë dhe numri është shumë duke u rritur viteve të fundit. Që është shqetësuese. Patjetër. Të ndërrosh shikues, është koha marketingu, të shkojmë në blok marketingu dhe kthehemi pastaj në studio. Ndruam që në ditët e para. Gur mbi gur, ju dham jetë ndërtimeve më meritore. Kudo që hapim themele, e dim, nesër do t'jetë qendra. Duke investuar në cilësinë e jetës, në hapësira të përbashkëta. Ne ndërtojmë. Cima Construction. Laboratori HomeLab Plus ofron shërbime diagnostike dhe laboratorike të gjitha analizave të organizmit tonë, nga hematologjia, biokimia, imunologjia dhe markerët. Laboratori HomeLab Plus ofron të gjitha shërbimet mikrobiologjike të punuara me precizitet dhe korektësi. HomeLab Plus është vendi punës, profesionalizmit dhe korektësisë, i pari që ka ofruar shërbimin mobil laboratorik dhe vazhdon të ofrojë me përgjegjësi të plotë. Bashkëpunimi me laboratorët e njohura turke e bën laboratorin HomeLab Plus të jetë akoma më i suksesshëm. A dëshiron të mos zhgënjehesh, je principiell dhe don korrektësinë, je lodhur nga ata që i neglizhojnë problemet e tua shëndetësore, jepi fund më dyshjes, sepse HomeLab Plus ofron profesionalizëm, cilësi dhe besueshmëri. Super zbritje në Emona Center. Vaj 905 ml 1.39, miell 5 kg 2.99, mëlmesa 1 kg 4.15, qumsht 1 litër 0.79 cent, mishi bar 2 kg 7.79, mushkri pule 500 gram 0.25 cent, pomfret 1 kg 0.99 cent, shtrudle 200 gram 0.99 cent, çokollatë me qumsht 80 gram 0.99 cent, chips 160 gram 1.29, çaj limon 1.5 litër 0.59 cent, lëng boronice 1 litër 0.55 cent, detergjent rrobash 6 kg 4.49, letër toaleti 1.99, shampon flokësh 600 ml 1.19. Emona Center, ne dallojmë nga të tjerët.
Të nderuar shikues, u kthyem pas marketingut në studio me falënderimin e sponsorëve, të cilët edhe janë shoqërues çdo herë gjatë emisioneve tona. Home Lab Plus, laborator i cili ofron shërbim qytetarëve që nga viti 2019 me veprimtaritë e tij në biokimi, hematologji, mikrobiologji dhe në analiza specifike. Pra i themeluar në vitin 2019, marrëveshjet me laboratorët e të cilat janë eminente në brenda dhe jashtë vendit, po ashtu në Shqipëri, Turqi, Greqi. Emona Center është rrjeti i supermarketeve në Kosovë, e cila është dekoruar 3 herë radhazi për çmime dhe në raftet për çmime do thotë të saj dhe në raftet të saj nuk mban pije alkoolike. Meka Halal Foods është njëra ndër kompanitë më të mëdha në botën shqiptare, e cila në produktet e mishit përmban vetëm mish halal dhe është e certifikuar nga Bashkia Islame. Kurse Cima Construction, e cila është një kompani ndërtimore themeluar në vitin 2009 me përvojë dhe staf të kualifikuar, ofron një rehati në apartamentet të cilat bën ndërtimin e tyre. Të nderuar shikues, u kthyem sërish në studio me musafirin ton. Doktor Edon, jemi dëshmitar të kohëve të fundit me disa, nëse mund të më quajt preparat ose substanca kushtimisht, ose edhe terapi që japen në forma të ndryshme për humbjen peshë. Për çka bëhet fjalë më saktë? Atëherë po pajtim për kohët e fundit është një hap i cili zyrtarisht në vitin 2021 është i regjistruar në Kosovë veç për trajtimin e diabetit, ajo është semaglutidi. I njohur edhe me emrin e fabrikës Ozempic. Zakonisht në Food and Drug Administration i ka kaluar gjitha ato që i kërkon një ilaç i ri për të futur në treg, kriteret që duhen për të qenë pjesë e tregut dhe trajtimin e pacientëve. Deri tani në Kosovë pak edhe është keq përdorur sepse është shitur në vende të ndryshme, jo vetëm nëpër farmaci, po çka kemi mujt me pa është që ka pas pacienta që nuk kanë qenë fare me diabet, kanë qenë vetëm me obezitet, me mbi peshë, dhe kur kanë përdorur kanë pas humbje peshe dhe pas një kohe janë vërtet ato efektet e para. Me fol tash për pak efekte anësore, a ka apo nuk ka, unë si mjek nuk mu mjafton me pa që është i regjistruar, dhe nuk më takon shumë që me diskutua atë pjesë, por derisa ai ka mirë, po jo dhe destinimi duhen. E vërtet, në Kosovë momentalisht është i regjistruar në Ministri veç për trajtimin e diabetit. Kurse në vitin 2021 është regjistruar në Amerikë edhe për trajtimin e obezitetit. Tashti për momentin i kemi këto dhëna. Shumica pacientëve që kanë qenë me diabet dhe obezitet kanë pas vlera shumë më të mira të glikemisë kur kanë filluar përdorimin e tij. Kaq deri tani ne mundemi me thënë. A do të thotë që një person i cili fillon me përdorë këtë semaglutidin, a do të thotë që ka me përdorë vazhdimisht? Apo është me një stad për shembull një periudhë kohore, 2 mujore, 3 mujore derisa të zakonisht ne ato rezultatet e para i kemi deri në 6 muaj. Që edhe synojmë me pas atë humbjen e peshës trupore optimale, që të njëjtin kohë me na u rregullu glikemia. Aty është ai fokusi jonë. Pastaj pas 6 muajsh nëse ne vendosim me ndërprer, prapë e këshillojmë pacientin që mos me pas një njëjtin stil jetese siç e ka pas para semaglutidit. Okej. A duhet ndonjë fazë përgatitore që të fillohet përdorimi i tij apo a duhet bëhen testime paraprakisht, testime laboratorike? Po, testime laboratorike duhet parë indeksi insulinorezistencës, HOMA-IR, duhet parë sekretimi i insulinës dhe i C-peptidit në laborator, duhet parë profili hormonal i gjandrës tiroide, sepse në momentin që kemi ndaj nodus ose ndaj cist, atëherë duhet me pa me tej se cilat janë hapat që a mundemi përdor apo jo. Në cilat raste nuk lejohet me përdor kjo? Zakonisht deri tani nëse një pacient është me ndaj dyshohet për kancer të tiroidës, atëherë ne presim derisa ta kemi rezultatin e punksionit, rezultatin e biopsisë, dhe nëse atëherë kemi pa problem, rezultati i tiroidës është në rregull, mundemi të përdor, por për momentin nuk e rekomandojmë që ta japim direkt pa i pasur gjithë profilin edhe hormonal edhe profilin e analizave të insulinës. Po flasmi edhe njëna prej komplikimeve që shkakton obeziteti është edhe përveç tjera, është edhe diabeti. Cilat organe më saktë dëmtohen nga çrregullimi i sheqerit në gjak? Zakonisht, si çrregullimet më shpesh janë çrregullimet e
veshkës, çrregullimet e smundjeve kardiovaskulare, çrregullimet e syve, retinopatia diabetike, verbimi e tjera. Prandaj me pa një statistikë shumë interesante është në Bashkimin Evropian ne harxojmë diku rreth 15% vetëm për trajtimin e diabetit, kurse diku rreth 85% harxojmë për trajtimin e komplikimeve të diabetit. Prandaj domethënë është shumë interesant qysh sa kosto të mëdha kanë komplikimet, e sa harxohet vetëm për trajtimin e diabetit që është pa komplikime. Prandaj edhe prevenimi, edukimi, këshillat e profesionistëve shëndetësorë në këtë rast e endokrinologëve janë shumë të rëndësishme që pacienti mi ditë prej fillimit. Në këtë aspekt duhet me potencu që edhe klinika endokrinologjike në ÇKUK, edhe shoqata e endokrinologëve të Kosovës kanë bërë një punë shumë të mirë, sepse i kemi udhëzuar se si trajtohet diabeti si në momentin kur është veç në fillimet e tij si prej diabet që i rekomandoj me dieta të shumta ose edhe veç me një tablet, ose edhe në ato pjesë tjera kur fillon terapia me tableta. Çka dallon ose cilat janë avantazhet e një terapie përmes insulinës që japet, kështu edhe përmes tabletës tek diabetikët? Zakonisht ne te një pacient me diabet tip 2, a duhet patjetër të shkohet me insulinë? Tash ne i kemi llojet e diabetit, janë diku me këto perat e fundit janë diku rreth 4 llojesh, diabeti tip 1, tip 2, është diabeti gestacional në shtat zanis, edhe i kemi disa nën tipe tjera të diabet që me thënë drejtën kemi pa edhe në klinikën endokrinologjike gjatë kohës së shkollimit specialistik. Tek pacienti me diabet tip 1, kur pankrasi veç dështon me prodhu insulinë, atëherë nuk diskutohet, fillojmë direkt trajtimin me insulinoterapi. Pacienti me diabet tip 2, fillojmë zakonisht me patjetër, siç e thamë edhe një herë, këshilla diabetike, edukimin e vazhdueshëm, monitorimin, prevenimin, se kush në cilat ushqime duhet me pas kujdes. Dhe nëse është duke u drejtuar me terapi tabletare, atëherë nuk kemi nevojë të kalojmë direkt me insulinë. Si mesatare në Bashkimin Evropian preferohet që një pacient me diabet tip 2 pas një periudhe 7 vjeçare me kalu me të paktën një dozë insulinë në ditë. Po nuk është e thënë që gjithë pacientët ti trajtojnë njëjtë. Kjo është vetë lloj statistike që ti parandarojmë edhe ato komplikime që i bisedojmë. Përmendet parandalimin, edukimi dhe prevenimi. Sa në bazë të periudhës kohore, sa ke qenë të thotë në specializim, në periudhën e specializimit, sa janë të përgatitur kosovarët për me parandalu çdo probleme ose me bë prevenimin e mos marrë deri tek shfaqja e diabetit? Ti, domethënë, me gjithë këtë sensibilizim që bëhet edhe aty në klinikë, po edhe për endokrinologëve të shumë që punojnë jo vetëm në Prishtinë, po edhe në qytete të tjera, sot është pak shumë interesant nëse një pacient me gjithë ato këshillat vjen me një komplikim të shkutës diabetike. Sepse edhe kosto, edhe komplikimet, edhe shumë gjëra të tjera kam i pas probleme edhe në atë moment kur diagnostikohet, po edhe në tarmen. Prandaj akoma nuk kemi mujtë që po besojmë me jap atë mesazhin e qartë se si zhvillohet dinamika e diabetit. Komplikimet e diabetit janë shumë të rrezikshme dhe nëse nuk i mbajmë atë vlerën e glikemisë brenda normave, atëherë besoj që kemi me pas shumë të lashe me komplikimet që i shkaktojnë. Doktor Adon, kur është fjala tek diabetikët, është me rëndësi edhe monitorimi i tyre si bëhet? Atëherë, po pajtim, monitorimi i pacientëve me diabet është shumë i thjeshtë, diku brenda 1 minuti, me një glukometër, mund është me matë, me pa. Zakonisht preferohet me dhënat e fundit që nëse veç është nga vlera 6.1 deri në 6.9, atëherë veç ki hinë atë fazën e prediabetit, po flas për esull, kurse në momentin kur e kalon 7, që është diku të 7.5, të 8, 8.ca, atëherë veç është mirë më konsultu ose me një mjek familje, ose nëse pastaj të orienton drejt me një endokrinolog, me një ekspert fushës. Kohët zakonisht gjithmonë si ai standardi art ka qenë hemoglobina glukolizuar HbA1c-ja, mesatarja e sheqerit në gjatë 3 muajt e fundit dhe preferohet të pacientat që janë me diabet në mjekim me qenë rreth 7%, sepse domethënë aty mund të themi që është diabet pa komplikime. Zakonisht nëse një pacient është me probleme kardiovaskulare, është i stentuar,
Atëherë kisha me besoj që kishte qenë më mirë me qenë dikur 6.5% edhe në bazë banave të fundit. Sepse edhe mund nuk ka në rrezikim që mu mbyll stendi ose me pas ndonjë problem tjetër. Qysh është edhe një metodë në fakt që bëhet monitorimi i glukozës në 2 orë pas ushqimit. Kemi dëgjuar tash me këto 3 e fundit. Po, është kjo... Pse po, bëhet ajo? është kjo glukozë timing range, me këto peçat që vendosen këtu, dhe pacienti shumë thjesht me telefon, e shef se atë lakorën, se si ka qenë sheqeri, nga mëngjesi deri në darkë, aty zakonisht nuk i monitorin vetëm atë pjesën kur është në gjumë, po gjithmonë na interesojnë se si ka qenë pacienti edhe para dhe pas ushqimit. Ato zakonisht ne i quajmë postprandiale 2 orë pas ushqimit janë shumë të rëndësishme, sepse aty shohim ne saktë se si ka qenë pacienti me vlerat e glikemisë në momentin kur ka konsumuar ushqim dhe është duke konsumuar atë ushqim që i kemi këshilluar ne si ekspertat fushës. Okej, doktor Odon, me qenë se po vjen edhe fundi emisionit një këshill për fund, me qenë se tema ka qenë në lidhje me diabetin dhe menaxhimi për obezitetin dhe menaxhimi i diabetit tek diabetikët. Atëherë unë kisha me thonë, nëse momentalisht kemi dhëna që dikur 600 milion njerëz janë me diabet në gjithë botën, dikur 200 milion tjerë janë që janë, po nuk e din që janë me diabet. Pastaj kemi dikur afër 1 miliard pacienta me mbi peshë dhe me obezitet. Kur i bën dy të bashkë jemi dikur të rreth 2 miliard njerëz në gjithë botën, a gjithë bota i ka 8 miliard. 8 miliard. Prandaj vlerat janë shumë të mëdha, duhet me pas një kujdes shumë të madh gjithë shoqëria, jo vetëm eksperta shëndetësor, me pas aktivitet fizik që thash, duke filluar që në shkolla fillore, me pas paktën 45 minuta aktivitet fizik secili prej fëmijëve tonë. Me pas këshilla të vazhdueshme se çfarë duhet konsumuar. Në momentin e parë që keni shqetësim, atëherë menjëherë mu orientu tek eksperti fushës dhe mi marrë këshillat e nevojshme që duhet për prevenimin, parandalimin dhe trajtimin. E kur dija që parandalimi është gjysa e keshtet në lidhje me problemet që mund të më shfaqë. Të nderuar shikues, me ne sot ishte falënderit shumë doktor Odon edhe një herë. Besoj që këto këshilla, këto momente që ne i ndam sot për shikuesit tonë janë edhe shumë frëdhënëse, qoftë në ata të cilët nuk kanë pas njohuri se cila mënyrë e keq ushqyerjes i çon deri tek obeziteti pastaj deri tek komplikimet me diabetin. E ne shpresojmë që kemi të takuar në emisionet e ardhshme në lidhje me tema më fikse prej endokrinologjisë. Patjetër, me kënaqësi. Shumë. Të nderuar shikues, me ne sot ishte Odon Gola, specializant në përfundim të specializimit në endokrinologji, të cilën e falenderojmë për këto minuta të cilat na i kushtojnë neve dhe shikuesve tanë. Deri në emisionin e ardhshëm, shikim të këndshëm.